Në nano më ka thirrur mua dhe kemi biseduar. Dhe më ka thënë, unë kisha fituar të drejtën për të shkuar në Harvard. Në 2002, kur nano më kërkojnë qeveri, unë kisha fituar drejtën nga qeveria amerikane të shkuar në Georgetown University. Dhe ma prishja të projekt, dhe kemi folur, dhe e them, këtu çfarë i kam thënë nanos, pa deformu asgjë. E para i thash, ju nuk investuat realisht për një zonësin tuaj. E dyta, është profilizuar në publik Edi Rama. I datë fuqinë e kryetarit bashkisë, unë s'kam qenë dakord, dhe Rama e ditë mban akoma i natë, unë kam qenë që kryetari i bashkisë Tiranës të ishte o Ermelina Meksi si një ekonomiste dhe një grua dinjitoze, ose Spartak Poçi që e kryetari i bashkisë Tiranës. I thash, e dyta, i dhash pushtetin në media, sepse ndryshe nga gjithë të tjerët, Rama, çdo punë me Ramën ta zgjidh vetëm ndërmjet medias, jo drejt për drejt. Po sepse vetë është produkt media. Po është qëndrim shpërdorues, nuk është qëndrim kështu parimor. Dhe treta i ke dhënë kontaktin me biznesin. Tani i thash që unë, po do të mbështes unë, tha. Jo, që unë të ri aty, thash, të marr Partinë Socialiste. Dhe Rama i këshilluar dhe nga disa këshilltarë që i ka afër, që merr targën e Partisë Socialiste, atëherë ne do kemi vetëm një krizë. Nuk do kemi një parti unike. Dhe unë nuk e dua këtë version, kam ikur në Harvard. Më kujtohet në këtë punë e partisë, kur ne patëm krizën e 98-s, nano i mbylli telefonat, edhe me Prodin, sepse edhe me ambasadat, sepse mendoj që e hëngrën mbrapa shtëpine. Dhe thosh, unë kam bashkëpunuar me ta në Kuvë. Dhe kur ka folur me Prodi, nuk kam qenë prezent, po një nga kolegët e vërteton, i ka thënë Prodi që unë përfundimisht nuk duhet me politikë dhe duhet iki nga politika. Dhe Prodi ka thënë, nano, po ne një jetë të punojmë për të marrë një parti, ti e ke në dorë dhe do ta lëshosh. Historia duhet shkruar në kënd përshtrimin. Jo, ka shumë legjenda për këtë. Prandaj po të pyes se ti ke qenë aktori dorës së parë. E kemi bërë bisedën, ai ka qenë, më tha dhe do të mbështes edhe unë, po unë nuk, shiko, unë nuk e kisha dëshirën e madhe për të bërë një karrierë kush e di. Nuk kam binen që unë jam njeriu më i mençur apo më i miri. Por kam një gjë, dhe këtë e vërtetoj, që unë kur e marr një detyrë o e bëj, 100% o s'ka. Okej, atëherë, ka një legjendë që nanoja ju bë presion nga amerikanët që ta linte postin e kryeministrit, sepse qeveria ishte shumë e korruptuar e të tjera. Shumë më pak se sa sot, Berisha e kaloi, ka konkurrencë, nuk është se s'ka konkurrencë. Okej. Me rrugën e kombit dhe me këto nuk i bëri golat e vogla. Ta them unë rrugën e kombit si është bërë, por nuk ja vlen sepse rruga e kombit ishte më shumë një investim gjeopolitik se fizik. Me vërtet. Për të situash për të avancuar procesin NATO. Dhe antarësimi NATO është gjëja më e madhe se çdo antarësim tjetër. Nëse NATO do të ishte ajo që ishte. Po, me vërtet. Duhet të kaloj pak momentin kur juve ikën në Harvard edhe u kthyehet në periudhën e parë, në mandatin e parë të Ramës, ose më saktë në mandatin e parë në opozitë të Ramës, në Partinë Socialiste. Ju krijuat një lëvizja për mendimin ndryshe. LMN bashkë me Ben Blushin, Marko Bellon, Andi Sarasanin Dies Past, Kastër Islamin, dhe pati një mbështetje të mirë në 2 takime në Tiranë dhe në Durrës. Pas asaj u stopua. Filluan kontradiktat brenda LMN-s? Nuk duhet paragjykoj asnjë njeri. Ajo që duhet të them është që duke qenë iniciator i saj dhe të prezantuar publikisht në Universitetin Evropian Tiranës në praninë të disa personalitete të Partisë Socialiste, duke filluar me profesor Mejdanin, nuk synonim një parti të re. Ne synonim brenda Partisë Socialiste të kishim një fraksion për të imponuar cilësinë e vendimarrjes. Mos ishte pak shpejt beni që ti kërkohet dorëheqja në Ramës? Nuk kemi kërkuar dorëheqjen. Ne kemi kërkuar vetëm demokratizimin e partisë. Debati i me Ramën ka qenë dhe mbetet. Unë në përvojën time isha që Partia Socialiste duhet modernizoj përpara se të vinë në pushtet, ky ishte thelbi i lëvizjes. Rama thosh do vim pushtet dhe pastaj do modernizojmë partinë. Por e vërteta ndodh që kur ti nuk e bën këtë ndarjen e pushtetit. Për shembull, ne kishim deputet që ishin dhe kryetar partie. Ne kishim kryetar bashkie që ishin
në nivelet larta në kryesinë e Partisë Socialiste. Pra, pushteti ishte përqendruar në pak duar. Atëre thelbi kësaj lëvizje ishte kufizimi. Pra, një deputet do ketë vetëm një mandat, vetëm deputet. Një kryetar bashkie do ketë vetëm këtë mandat. Kufizimin e mandateve në kohë, sistemin e votimit të drejt për drejt dhe me balotazh. Pra, nuk kishin një qëllim të keq. Por ajo që vërtetohet dhe më vonë është që Rama është i viktimizuar në vetvete për të qeverisur me pushtet absolut. Mirë, po shkenca politike dhe thotë pushteti absolut të korrupton në mënyrë absolute. Dhe mua më vjen keq për njerëzit që rrethojnë Ramën që nuk kanë guximin ta ndihmojnë që ai të shpëtojë kësaj. Do të diskutojmë edhe këtë pikë, po dua të kaloj pas. Tani lidhur me amerikanët. Kronologjinë, dua të ndjek. Lidhur me amerikanët. Shiko, Nano bëri pasysh nga arsyet. Ndoshta te di vetëm Nano, ja. Po. Më tepër po ju kërkoj. Jo, po ne kemi ne kemi të drejtë të analizojmë. Domethënë, ne kemi bërë debat në KPD. Kishte shumë veta që thoshin të luftojmë për mandat të tretë. Unë jam ngritur e kam thënë, koleg, sepse unë ndjeja më mirë se ishin financat. Duke ditur shkallën e korrupsionit, duke ditur vlerësimin negative nga ndërkombëtarët, duke ditur problemet reale të shqiptarit, thash, mandati i tretë merret vetëm nëse ne do zgjerohemi djathtas. Dhe ju po ta keni parasysh dinamikën e ngjarjeve, Nano tentoi të zgjerojë djathtas me Genc Pollon, zotës kryeminist të ministri i jashtëm. Si duket ajo bllokua nga ndërkombëtarët, se thanë fillim. Po e di ai, unë nuk e paragjykoj. Dhe në këtë aspekt Nano kishte një bindje që mandati i tretë do të ishte, sepse kishte dhe aleanca e mjaftit me PD-n, që bënte për ditë protesta, që bënte shfrytëzonte varfrinë e njerëzve. Megjithatë, ka amerikanët një vit mbrapa nuk morën asnjë takim me Berishën, as ambasada amerikane. Po Nano unë them që Nano ka ikur me vedijet plot, pasi se e kishte atë ambicien për president, pasi mos është një inat i Nanos lënia pushtetit Berishës, duke qenë se i thanë që shiko, mund ta marri pse apo jo ti dhe nuk donte t'ia linte. Jo, nuk besoj ashtu, sepse po të tregoj rastin kur në 98-ën kur Nano iku si kryeministër, pati negociata me ndërkombëtarët, na mblodhin te selia e Partisë Socialiste, te kryeministria dhe tha shiko tha. Është era e parë, po tani janë deklasifikuar ato dokumente. Tha amerikanët parapëlqejnë tha Ilir Metën, tha. Por unë tha nuk u mor asgjë përsipër dhe le ta zgjedh Partia Socialiste pa interferencën time. Si duket interferenca nën tavolinë ishte sepse u zgjodh Majko. Ke parasysh. Edhe për largimin, unë them që ka pas mesazh, patjetër, por mbi gjitha ka qenë vetdia e tij që enough is enough. Dhe fakti që ai pati zhgënjim të madh nga politika, jo thjesht nga njerëzit brenda Partisë Socialiste, është fakti që ai ndari me PS, nuk e bëri te selia e PS-s. Ai e bëri te selia e kryeministrisë. Ai dha mesazhin e dorëheqjes si kryeministër dhe si kryetar partie dhe iku nga Partia Socialiste, jo nga selia, por nga kryeministria. Domethënë, unë po iki një herë për gjithmonë. E qartë. Dhe nuk ka pas asnjë tentativë që ai të kthehet në Partinë Socialiste. Ka pas tentativa, ka testuar, mund të kishte mbështetje për të bërë president, por jo për të kthyer prapë. Dhe ajo që është pozitive në politikë, ai nuk mbajti grupe të gatshme militare për ta ngacmuar PS-n her pas here. Ndërkohë, juve në vitin 2013 dolët deputeti përmbarur. Po. Ishtin shkëputur përfundimisht urat me Ramën? Urat i shkëputi Rama, jo. Unë kam bërë qëndrim shumë korrekt me Partinë Socialiste, s'kam votuar asnjëherë kundër, kam abstenuar kur nuk kam qenë dakord, kam votuar vetëm një herë kundër. Nuk kam mbështetur reformën kushtetuese të ndryshimit të sistemit politik të Shqipërisë që vrau në thelb demokracinë e brendshme të gjitha partive politike. Kemi bërë mbi 3 orë debat në kryesi, debat të tensionuar me njëri tjetrin, që ti nuk mund ta ndërmarrësh të hap, pa na sjell një memo të bërë nga profesorët e të drejtës kushtetuese që Shqipëria ka plot. Ndërkohë, zoti Malaj, juve i keni dhënë mitin Berishës, sepse kthimi në 2005-ën po jep prapë të drejtën Berishës në 2025-ën të thotë që shiko, me mua vini në pushtet. Është pikërisht kjo që ka mbetur nga 2005-a, që ai bjem dakord që nuk jemi dakord. Ai riktheu mbas 97-s, edhe Eles Byberaj thotë në kujtimet e tija që jo ai individ, po ajo parti nuk duhet të ekzistonte më. Ndërkohë ju i dha të drejtën e rikthimit.
ju e dini që piknisja e këtij argumenti të Berishës nis nga biseda e presidentit Rugova me presidentin Clinton, ku Berisha loboi te Rugova. Dhe Clinton i tha lumi nuk kalon 2 herë në mitin vend. Tani ai thot 3, nuk ka për të kaluar as radhe. E kam të qartë, por mitin ja keni dhënë ju në 2005. Shiko, miti ai e ka, nuk e ka të pasur as nga 2005 as nga 92. Atë po e risjell në pushtet kaldëzimi i qeverisjes të Edi Ramës. Nuk vin njeri thjesht për nostalgji. Ore njerëzit nuk do votojnë për nostalgji. Le që thot Berisha, do votojnë për atë që shohin. Dhe në qofse PS-ja, rilindja, bëri lidhje midis politikës dhe krimit. Të shikoni, deputet, kryetar bashkie, njësme në institucionet kushtetuese, janë mandatuar në emër të Partisë Socialiste. A duhet të them një rast për integritetin. Në 2005, kryshin e parë me të fortët e bëri Fatos Nano. PS-ja. Dhe kur është diskutuar në kryesit Partisë Socialiste që 2 deputet që kishin biznes, Tom Doshi dhe tjetri Paulini Sterkaj, t'i propozoheshin Partisë Socialiste në Shkodër, në mbledhjet kryesisë, jo pa qëllim, Nano tha që këta do vetë i propozoj Ministri Financës, Arbeni. Dhe unë i kam thënë në mbledhjet kryesisë, jo i thash në asnjë mënyrë. Më tha mua pse? Në kryesi, mjafton kaq i thash. Dhe nuk jemi duke folur për njerëz që në farë mënyrë kishin një vokacion të djathtë, sepse krushin me krimin e kishte bërë dhe Berisha përpara, Berisha po, nuk diskutoj. Edhe sot që Berisha do të shtihet si i virgjër në skalionin e dytë ka. Shiko, plagët e rënda sociale që duhen dekada të shërohen, në jetën sociale, shoqërore dhe politike të Shqipërisë janë krijuar nga qeverisja personale e Berishës që ushtron me presion dhe kontrollonte gjithë sistemin e pushteteve. Dhe kjo është legacy që ati do i mbetet. Unë po shkruaj një libër për piramidat. Dhe rastësisht më del një urdhër sekret që u kërkohej. E kam postuar në Facebook. Unë nuk dua grindje, unë dua fakte. Si ta zbusim politikën shqiptare. Që u kërkohej të gjitha strukturave të Partisë Demokratike në veri të vendit nga Tirana e lartë të mobilizoheshin urgjentisht. Beni, një pyetje, shumë nga Partia Socialiste nga të vjetrit vajtën u falën te Berisha. Që të Nanoja? Unë nuk di që Nano është falë te Berisha. Po i kërkoj për president. Është tjetër gjë ti kërkosh dhe tjetër gjë të bësh pazar. Atë një rast tjetër. Bëri më falë. Vajti kur Oldashi konkuronte me Ramën, është kush është Rama, po vajti dha për krajin e Oldashit. Falje e Berishës, të falësh te Berisha. Të them një gjë. A ishin bllokimi zgjedhjeve nga Edi Rama për dokumentat e identifikimit? Po mirë, kishte drejtën e vet ai ta bëj. Jo, mirë, po ne rrezikoheshim se ishim në momentin e hapave të mëtejshme të integrimit evropian. E ka bërë edhe Berisha këtë, blokoi hapjen e tha jo po kaçatorat që po ulen me drogë një në tjetër. E bën gjithmonë Berisha, nuk do t'ja di Berisha. Shiko, mua më shqetëson e majta, nuk kam gjë personale me Edi Ramën. Po e bën socialistët me bllokimin e kryetarit të qarkut në Fier, sa unë atë kohë. Baftiari mbaj mend emrin atje. Sa unë, jo, Vangjela, se ç'ishte një se Baftiari është kryetari që ka qenë. Sa unë atë kohë, po do Edi Rama face to face, i kam bërë memo dhe i kam thënë, zoti kryetar, ne jemi në rrugën e integrimit evropian. Ne do të vim në pushtet, po ne nuk do të bllokojmë asnjë hap të ndërmjetëm, sepse kur të vim ne në pushtet, varësia për të marrë ose jo më shumë fonde do duket nga afërsia me integrimin evropian. I kam bërë memo ose kam ndjer përgjegjësi. Dakord, ky është një lloj idealizmi në politikë, po neve në këtë batak veprojmë. Edhe për atë, unë mbaj mend ka qenë bllokimi këtyre, ishte Mojsiu i shkret që bënte negociata, u shtyn me 2 muaj në mos gaboj zgjedhjet, sepse Rama kishte frikën e manipulimit. Unë kam ndikuar pozitivisht e Nano që ta bënte takimin me Berishën, e ka shoqëruar Emin Barçi, që ne të dilim nga një ngërç. Po kjo nuk është pazar. Kjo është që unë kam këndvështrimin tim që vendi ecën më mirë kështu. Okej, nuk po jam moj, por pavarësisht kësaj nuk e kem marrë ndonjëherë namin që vajte u falet te Berisha. Jo, në asnjë mënyrë. Nuk e bër ndonjë kompromis me Berishën, prandaj po them që si e vlerëson Berishën në këtë aspekt. Shiko, në aspektin njerëzor më vjen keq. Sigurisht, sepse ata për trashëgimim, edhe trashëgimia familjare me problemet e shumta, nga ato që kanë ndodhur në trupojnë vërë të tjera, është e brisht për familjen e tij.
për shkak të sjelljes politike të Berishës. S'ka dhe një pa bërë. Okej, patjetër, shiko, mua të thash dhe një, më dëmin akoma thikat shpifse në kuris të Berishës. Por duhet bëj një vlerësim situate të kështu. Në aspektin politik, është si ai njeriu që e rrit fëmin dhe pasaj e mbyt. E kam mbytur Partinë Demokratike. Unë kam diskutuar njërë me një kolege të Partisë Demokratike, që a mund të ndërmjetësoni ju me Berishën për një hap pas? Gjë që duke e pa mundur. Për të paktën bëni një variant modern, që t'je di në Itali, në Greqi, në vëndet e tjera, këta që kanë qenë në politi ikin, se dhe lodhësh, edhe duhet sinergji re, edhe ndryshon grupi njëzve që ti një në strukturat ndërkombëtare. I bëni një fondacion, dhe kjo i takon, parsisht me barë dhe zati, fondacioni politik i Partisë Demokratike, Sali Berisha. I krijoni ambientit, lejojnë ti të sa më shumë aktiv në aktivitet ndërkombëtare. Nuk e lëshon, dhe është për të habitur. Nuk e lëshon. Unë nuk shpresoj fare se unë shikoj programet që Berisha fiton. Nuk e di aliancat fluide pas zgjedhjeve, por ajo që ai premton është totalisht e pa realizueshme dhe dëmshme për zhvillimin ekonomik, social dhe domethënë rritja e pensioneve, ulja e taksave. Shiko, aty ka pasur. Ato që thot tani, për shembull, po marr vetëm një. Berisha thot taksa shesh 10%. Luli Basha thot taksa shesh 9%. Luli e ka marrë nga një kandidat republikan në zgjedhjet në parti që thoshte 999. Pra ne kemi 3 tatime. TVSH, konsumi, që zë pjesë më të madhe, tatimin vitar dhe tatimin e punës. Nuk ka Shqipëria faktor të rritjes ekonomike që të kompensojnë uljen e taksave. E bëri Berisha 10%, po çfarë bëri? Nuk pagonte kompanitë. U rritën borxhet, zinxhiri borxhe po mbiste biznesin, FMN edhe vuri kusht. O tani, o do përfundoni si Serbia, ku ka kaluar një krizë të rëndë të borxheve të vonuara që shteti i ka biznesit privat dhe institucioneve. Kështu që dhe nga pikpamja e arritjeve ekonomike nuk ka ndonjë legësi. Nuk kanë bërë ndonjë ndryshim të madh. Jemi në ato rritjet tona kështu. Po, rritjet normale. Po, mundet të thotë që legësi e tij është antarësimi në NATO. Po ju e dini që ato janë vendime gjeopolitike. Po, nga 20 pika që kishte rrotë më pikë 10 kishte bërë Partia Socialiste. Po, kështu që po, edhe ka qenë një nga dhe ishte edhe një vendim gjeopolitik. Patjetër. Dhe ishte një nga ekspertët shumë të mirë që punoj, Besnik Bare, që punoj dhe me qeverin Berisha për ca kohë, dhe kjo është gjë e mirë. Jo e dini, në Amerikë, për shumë, ose vendet moderne, ministri mbrojtjes mund të jetë nga pala kundështare. Pse është siguri kombëtare. Bill Gatesin, Gates, quhej ministri mbrojtjes që e shefi shërbimeve sekrete. Gjëra që janë kolona shtetare. Kështu që në këta Deep State që quhet. Po, Deep State, si që trajton Hollywoodi ashtu është. Po, atëherë, vim edhe te pika e njeriut që është sot për sot më i fuqishëm në Shqipëri, Edi Rama.